Jo, si kur përmendet emrit, mes rreth artistësh apo më gjerë, karakterin tënd të përcaktojnë pak të drejt për drejt, ose shumë të drejt për drejt, dhe të sert, kjo gjë të ka ndihmuar, apo në fakt të ka shkaktuar më shumë probleme në jetën tënde? Unë kam qenë tërë jetën time, jam munduar që të shpalosem dhe të reflektoj gjithmonë atë që unë di dhe atë që kam brënda. Ndoshta nuk kam ditur të bëjnë ndryshe. Normal është çështje karakteri. Me gjitha të them një gjë që falë këti karakteri tim, kam pasur të themi shumë avantaje në momentet të caktuara në jetë, pasi kam thënë atë që duhe, për shumë do të veçoja këtu një detaj, kur kam qenë në finale në konkursit Operalia Placido Domingo, shifja që situata nuk ishte shumë në favorin tim. Me gjithse unë isha nga të gjithë konkurentët që ishin, isha i vetmi, dhe me dhenë që kisha filluar një jetë profesionale dhe jo jetë profesionale të zakonshme. Isha në top të themi të atyre teatrove apo të veprave për nga rëndësia dhe të produksioneve. Kisha punuar me Ricardo Mutin, do me thënë nuk ishte pak. Mirë po e pash që situata nuk ishte në favorin tim. Dhe me gjithse kisha zgjedhur me kujdes, do me thënë, materialet më të vështira të repertorit tenoril, pasi dihet që në konkursi, do mos kur janë konkurset botërore, flasim për Operalia, ke Placido Domingo për bal, atë vit që isha unë, kanë qenë gjithë drejtorët e teatrove më të rëndësishëm botërorë në juri, dhe pas që situata nuk po e shifja shumë në favor, pasi duhet ta pranojmë të tërë që kudo, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në botë ka mënyra të ndryshme, favorizimi, influencon miqësia, referenca, njohja, mbështetjet. Unë normal isha një këngëtar që më mbanin atëherë në Itali, një tenor shumë i talentuar që do bëhet pa tjetër dikush, por nuk isha të themi mbështetjet forta në basë. Dhe kisha zgjedhur për në fazën finale, kisha zgjedhur do të them arjen më të vështirë, do të quaj unë një nga materialet më të vështira të repertorit tenoril, arjen e trovatores, Así ven mio, me gjithë kabaletën Di quella pira. Dhe mirë po shifja që dhe dy konkurentë të tjerë që ishin tenora, ishin në kujdesin e Placido Domingos dhe gjithmonë çdo fazë që ata kalonin, ai ju jepte këshilla, shiko këtë, shiko atë dhe gjëja nuk po më bënte nervoz, them të vërtetën dhe fillova domethënë të ndihesha një çik i tensionuar, ndërkohë që agjentja ime në atë kohë më kishte thënë, unë kisha një kontrat për të bërë dy shfaqje bohem në Torre del Lago, më tha, shko bëj më mirë atë që është e sigurt se konkurseve nuk u dihet asnjëherë. Po unë me atë kokëforcin dhe këmgulljen time, që tha shumë herë më ka dhëmë, po shumë herë dhe më ka hequr, me gjitha të t'i bie shkurt, edhe për fazën finale më thrasin, në darë kishë faza finale, në drek më thrasin, më thonë, Maestro Domingo kërkon të flasë me ju. Pa tjetër, thash. Shkoj në aty ku bëj, po bënd të provat orkestra, dhe ishte era e parë që komunikoja me të ishim përshëndetur, dhe më thënë gjatë atyre ditëve të konkursit, po komunikim të drejt për drejt asë njëherë. Edhe më mori veç, më thotë, Zoti Gjipali, thotë, doja të flisja pak me juve, lidhur me konkurimin e sotën. Po, i thash, maestro, më thoni, tha, shiko, dhe ne jemi në direta televiziva, transmetonin kanalet gjermane atere, kishin ekskluzivitetin, dhe më thotë, nuk mund të këndosh dy arje, edhe Así ven mio dhe Di quella pira. Unë për fatin tim se në njerë në jetë në ndodhemi në njerë dhe bosh, dhe nuk dim në momentin e dur të kthejmë përgjigjen e caktuar, por për fatin tim në atë moment unë gjënda i karikuar si që duhej dhe truri im punoj të ma me atë shpejtësin që unë do të doja. Dhe i thash, maestro, i thash, më vjen keqë, i thash, ju e dini më mirë se unë që kjo është një arje e plotë, është arja dhe kabaleta, si që i themi ne në, do me thënë në kur flasim si profesionist, dhe i thash, maestro, i thash, unë kam ardhur këtu për të fituar konkursin, i thash, unë o i këndoj të dyja, ose i ki që tani në shpi. Ja, pra kjo është karakteri vendosë. Dhe kjo nuk ishte pak. Dhe falë kësaj,
Për mendimin tim, unë meritoja më tepër pasi dhe konkurentë të tjerë që ishin drejtorë teatrosh, ma thanë më mbrapa që Gjipalin e kemi votuar për ty, pasi kjo u konfigurua pasaj dhe në ofertat që pata, unë me njerën bas konkursit, pa bërë as audiciona, si gjë, kisha, do me thëmë bas një viti për të bërë unë Baloj Maskera në Covent Garden, që flasim për një nga teatrot më kërëmsisme. Kishë një gjëndë gjatë zënë edhe të përzjedur. Mirë, po, me këtë përfitova, do them që fitova konkursin, përfitova ca gjëra të tjera, po ndërkohë më mbyllën dhe ca dyert të tjera, për shumë pashë që në disa koncertet të tjera që bëheshin në vitet në vazhdim me fitues të konkursit Operalia, ishin të tjerë që këshin marrë çmime shumë, të themi, më prestigjoze, më pak prestigjoze, zbëm fitova çmimin e dytë dhe atëherë fitoi një çmim i parë, një çmim i dytë, një çmim i tretë. Karakteri yt unë nuk isha më prezant. Pra, po këtë do thosha që ky karakteri im thash disa herë më ka dhënë atë që duhej, po disa herë dhe më ka bërë që të më mbyllen. Megjithatë, edhe një gjë të fundit. Po të kthehesha mbrapa, unë do sillesha prap njësoj dhe do bëja njësoj të njëjtat gabime apo të njëjtat reagime që... Edhe unë këto ja them vetes shpesh, se sigurisht çdo eksperiencë është e vlefshme në jetë dhe ne jemi këta që jemi.